Korça është një qytet në Shqipëri juglindore dhe qendra e prefekturës me të njëjtin emër. Gjithashtu është një nga bashkitë më të mëdha të vendit me rreth 130.531 banorë. Korça njihet si qyteti më romantik i Shqipërisë, që nga serenatat e famshme në pranverë, tek dëbora që vesh çatit në dimër, Korça di të jetë gjithmonë poetike dhe frymëzuese. Shtëpi tradicionale, rrugicat me kaldrëm, ajri i freskët dhe mikpritja, ndërthuren së bashku për të krijuar një atmosferë të ngrohtë e festive që nuk ka të krahasuar.